Shitet kjo mega pronë biznesi, super mundësi investimi, objekt trekatësh plus truall. E pozicionuar vetëm 1 kilometër larg Elbasanit. Buzë aksit kryesor Elbasan Metalurgji, ngjitur me Delta Home në një zonë shumë të zhvilluar biznesi. Prona ka rreth 1000 metra katror sipërfaqe ndërtimi dhe 2370 metra katror truall, me rreth 50 metra front ballor buzë rrugës kryesore, çka jep vizibilitet perfekt për çdo aktivitet biznesi. Godina organizohet në 4 nivele open space, me hyrje të dedikuar për bodrumin dhe ambiente shumë funksionale, të përshtatshme për showroom, kompani, klinika, magazinim, fasoneri apo aktivitete të ndryshme biznesi. Objekti është totalisht i investuar me fasadë moderne xhami që përfshin një pjesë të konsiderueshme të godinës, duke e bërë pronën shumë elegante dhe me standard të lartë ndërtimi. Aktualisht, prona është dhënë me qira tek një biznes i njohur në Elbasan, duke e kthyer në një investim fitimprurës që në momentin e blerjes. Për më shumë informacion dhe për çmimin, na kontaktoni në numrin tonë.